Emocionit e ju tash me e dini, sepse ju paralajmërova pak më parë, që në këtë pjesë do e kem tëftuar aktorën turke 13 vjeçare nga Turqia, e cila tash më veç se është duke jetuar në Kosovë, Ymrym Nur Çamçakal. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Qysh janë mëngjeset e tua, Ymrym? Te për mirë, po, pritaj. E kemi pas pushim ta shkolla. Ah, okej. Okay. Por që më përgjithsi, mirë se irdhe, edhe po shpesëm që kena me pas një bisedë shumë interesante bashkë. Po. Ymrym je tash që sa vite jeton në Kosovë. Aktore, cila është eksperienca jote që e mon men mas mirë të në seriale? Eksperienca jem u konë si ngjarja, po. Po. Po, për shambull, në sen që më kujtos shumë mirë, e kemi pas në serial, edhe u konë qaj sene me vjetë telefona. Okay. Edhe da kamerat e kemi pas shumë largë, edhe tani e kam pas në rolin me vjetë telefonin, të e vjetë telefonin ka menu një burë jashtë që jam të e vjetë për në me, okay. Edhe më ka vërë të i da dhe ma bujke qaj të bo, kemi shku polisi, e kështë. Okay. Por që ka qenë këtë një rol edhe nuk ka ndodhë me të vërtetë. Po. Ymrym, je këthy në Kosovë, tash 4 vite nëse nuk gabaj? Po. Qysh po do këtë Kosova, apo të pëlqen? Më pëlqen Kosova te për shumë, edhe si vend, edhe si popull, te okay. për mirë. Sepse kur jam marrë të herë të parë në Kosovë, ketë janë shoqëru me mua edhe qaj sani më ka pëlqish. Sigurisht e po. Atë mungon Turqia? Shoqëria atje? Ka pak po, se e kom pas një karierë shumë madhe atje në Turki. Ama pet jam shumë i lumtur që jam me familje këto, edhe po menoj që edhe kam e pas oferde këto. Sigurisht e po, dhe sepse një aktore ka që e vjuar edhe ka që le të themi që sytë tu janë mahnitës. Do më thënë, nuk guxon shumë e shqyrësy se mahnitës, hipnotizosh nga bukuria e syve të Ymrymit. Përëndi. Ja, kamera le t'ja fokuson. Ja. Ymrym, ke lujt në serialit të shumëta, në filmat të ndryshëm, Turk. Do t'i shojmë edhe pamjet pak më pas, sepse i kemi marrë dhe është Albana që ka kontaktu me neve edhe që në hamë nësu këtë intervjist. Sa letë është ose sa fështirë për me lujt në një serial? Është pak fështirë, sepse me moshën tëmë që kam himë lujt aktrime, u këmë pe i moshës 5 veqare dhe rëme 9 veqare. Edhe kërë jam kënë, me 5 vjeqare u kom pak ështirë, sepse 5 mëngjesët shkoj isha për aktërime, dirë më vonë. Edhe shkollës pak larë, e kom pas pak largësi, se kohës kom pas. Zone pa tas gjithë për aktërime. Ama, une që kam bu me deshirën ta, më konë letë për mu. Apo? E cilë është filmi ose seriali i preferuar për ty, që ke marrë pjesë? Fazile të në me këzlëre, edhe Kosovë më duke se kam lën fazile të vjatës për di. Okej, se na i përkthejmë që shtafë shtatët ka baka një herë. Më pëlqen shumë që ajo seriali, sepse u bo shumë... Njohur? Po, edhe në Kosovë edhe me vend të tjera, edhe u konë në sante për mirë për mua. Unë një herë kër e pash tash... Mu duke si ajo aktoria që luan taj filmi Lingo Lingo, tash kërejt identik. Edhe ky serial që i kemi këtu... Po, me t'kazu për Lingo Lingo, patë një oftu për Lingo Lingo, me lujt, edhe qatë qikën e kamën e shoqën tërki. A po? Edhe, jom kënë të lujt të fazilitë, edhe më patë në thonë, Lingo Lingo patë një oftu. Po? Ma fazilitë më patë thonë, nëse kime lujt me neve, s'kime shku të Lingo Lingo. A, okej, dhe më thënë, është do ashtu a ndej o këndej. Po. Ka qenë një zilë. Kështu që pas ka qëllu një fati mirë për atë vajzën që të ja pas ke leju rolin, apo jo? Po. Okej, por që fotografi që pojshon janë edhe me aktorë të ndryshëm edhe që na të kam përcjellë gjatë karierës të ndë. A ke ende kontakte me aktorët, producentët atje që baset kontaktojnë prapë? Po, me ketë jom të... kontaktu qëtash, jem të majtë kontaktet. Ama me Afra Saraqollu kom fol për Kosovën edhe kom njoftu me ardhë në Kosovë me kalzë dhe këtu se Afra Saraqollu në njohën kejtë për jelë qapkën.
okay. filmet edhe kam njoftu me ardhën Kosovë me bu edhe me dalë. A ka me ardhë? Aha, okay, më ka premtu. Që që me qënë se, po, kur do që vjen të presim bashkë me të në studio? Po. Vjera dhe në televizion. Po, normal. Sigurisht. Ëmrëm, sa të kanë kontaktu ndoshta, sepse ne dim që në Kosovë nga ana e filmave janë pak më të mangët. Do më thonë, në mangët në aspektin e prodhimit kemi më pak filma. Nuk është që prodhojmë si në Turqi, në krasi me Turqi. A ka pas ndo një shtëpi filmike që të ka kontaktu shqiptare? Po, ka një aftu kur jam marrë të parë Kosovë të qka ka shpia. Okay. Ama s'pata di gjuhën qashë mirë. Okay. Edhe s'pata shku. Tane, më ka një aftu të në festival film edhe kam shku, ama hala s'ka dalë. Ok, do më thonë pritët që të dalë shumë shpejt, eh? Po. Nice. Ku e gjenë vetën më shumë? Në seriale, në filma? Seriale më shumë. Apo, a po. Ki qaf këto seriale që janë dramatike, komedi... Dramatike. Dramatika, okej, okay, me na bo mishin kokra kokra. Edhe ne dim që në Turqi filma dramatik i qajnë. Po. Janë shumë të fort. Po. Kështu që na tregon dhe një moment gjatë filmit, kur ke gjiruar, përveç asaj që na tregove për gjedhe okay. në telefonave. Por fështirësit po folje më shumë. Kër jam kunën e 5 veqare me moshën 5 veqare, jam kunë të lytë të fazilit, e. Okej. Okay. Dhe u kunë pjesa, ajdin me daljash edhe me kontaktu me familje, diçka përzime. Tjede, po. Edhe jam kunë e smur, edhe mami para se me ornën e qëtë filma pa të bu, tja, ajdin një aktore, të dush më shku, ajdin mos me prish njerëzve, sështë për qefit tonë me shku. Po. Nëse kime lujtë, veç shkon e lunë, edhe atër jam po ta konë smutë shumë, edhe okay. me temperaturë e kështë. Tane, që thunë, kur dollim fëmijët me pika-pika të kuqe. A, lija ujet. Po. Okej, okay, pata, i pas lini ujet. Po, pa ta marrë që ato, edhe e kom pas një skin për me krujt ta manë, kështë. Okay. Edhe me lunë, së kisha mujtë me lunë, se u konë filmi fundit. Po. Po, edhe këtë aktoret e këta, më pa të thonë, ajde, ma mirë shko në spital se je keq. Po, ne pa të thonë, jo, nësë po du me kry, edhe... Po, po du me të vazhdu deri në fond. Në prapa vje, kemi edhe një fotografi nga... Gjane Vim, apo Samir? Po, Gjane Vim. Gjane Vim, është një serial tjetër, apo film? Është serial. Serial, po. Na të rego pak eksperiencen në këtë serial. Po, këto... Tu e pak më e rritur, a? Po, po ma i rritur. Që hera fundit që kam bu në Turki, u konë që kjo filme. Seriali Gjane Vim. Seriali, po. Okej. Okay. Cili ka qenë roli ytë këtu, është? Roli jam u konë fëmije matë vogël në shpe. Okej. Okay. Edhe kam pas rolin, shumë përzima që kjo në gjarja, sepse okay. nanën stem e kam thonë motër, e gjyshën stem e kam thonë nanë. Okej. Okay. Do më thonë nuk e po, ke ditë. Po, s'kam ditë. Tane, këto okay. të vazhdu, më të rajem, kisha nana jem, okay. ka thonë që jam nana jo të për wow, shumë. Wow, shumë i dhejmë shumë që ka si serial. Por që, po shpesojmë në ashta se ne i marim këto seriale të turke, i transmitojmë në Kosovë, bajegisi shpesh, a? Këtë gjanë e vimin, shpesojmë që do t'a kemi, se ku ka një njarje bajegi interesant. Po. Që ka ndodhë në fund? Na preko epizodin e fundit. Fund që e gjej që e kom No, okay. po. Pra, kryesisht i bie që është roli kryesor në po. Film. Edhe një rol fantastik. Je në shkollë, mos harojmë që je ende po. Në shkollë. Cilat janë planet e ëmbrimit në studime, le të themi? Për të ardhmen? Mhm. Aktore, a petë më konë, okay. s'po du me nalë heqë. Ja, më zga po më nalë. Okej, okay, për studimet do t'i përfundosh në Kosovë apo në Turqi? Kosovë, Kosovë. Okay. Po menoj në Kosovë sepse tash me familja jam Kosovë, pse që jam këtu mos me kry, se... Po dhe, por që gjithsesi karriera jote vazhdojnë të jetë në Turqi, kryesisht, oh. sepse filmat apo ngjarjet në shtalit temi kryesore ka ndodhur, hapat më të mdhej, ka ndodhur në Turqi. A ka ndonjë film ose ndonjë shtëpi filmike në Turqi që po pret ndonjë përgjigje ndoshta prej ëmbrimit për me lut në ndonjë film tash? Po, më thirrën shumë, shumë më thirrën për me shku, ama për shkak shkollës, për shkak
familjes tem, s'po mi me shku shumë, ama po menoj që verës, nëse më thirë në petë për në i film të shkurt, okay. Kësha pas shef, edhe mos me lion, aden, se qa që formën e kam bën Turki, s'po du me lion edhe qa që, aden. Po, edhe mos e le, mos e hum. Jo. Ja, mos e hum, sepse na nevojit është me qenë në serialit të tjua. Sa është fështirë me qajt me një film? Sa është fështirë për mu? S'ka me nërë, sepse kur nëse jeton kësen, më të shme vo. Okej. Okay. Po, për shumëllë, se ne i kemi këto gjanat, a i aktora, hajt kaj? A më ishme kaj? Po. A është fështirë me lotu? Normalisht, a është fështirë me gjiru një film, për dirisar nuk është një ngjarje, ndoshta mund të jetë edhe vërtet, por është shkruar, është rol. Sa hynë brenda rolit, ëmbrëm? Kështu, unë e që jetoj rolin? Mm-hmm. Aha, po. Spedit që me të kalzu, po unë e qëtare që jobë të jetu me një herë i rol. A po, hej me një herë. E merë për si për ke qatë në gjarje. Cili u ka në moment të me fështirë? Që e ki gjiru? Që të kartë me kajtë në shta edhe... Po, që, u ka një pjesë që jam ra kishen ka uqet edhe më kartë thekt, edhe u ka në pak fështirë se... u ka edhe me gjak e sene, edhe të ra u ka pak fështirë. Ah, okay. Do më thonë këto skena pak edhe pak ma ti për të... Po. Të emocionojnë, do shta. Po momenti më emocional, më që ke kajtë, do shta, me nëzit që e ki bo. Ka shumë, a? Ka shumë. Ka shumë. Dhe, për që ato edhe i do në imrimi e pina dramatike. Okej, okay, sa është familja përkrase në këtë aspekt? Po, familia jem, fillim mome, o shumë përkrosu me mu, sepse unë e pej moshës pas veqër që kam thonë, ka ardhë veç mami jem rapë me nje, ka kom shku, ka që kam bu, ketu konë mami jem, edhe unë e pomeni që pej qëtë ven, mami jem ka pru. Wow. Që jam që studio, mami jem, po. Sigurisht, nona për evladin ose për fëmin bën gjithçka, po. Dhe kjo nuk duhet diskutuar. Çfarë bën bën përshtypje është gjuha shqipe. Je të hol fantazi. Sa shpejt e mësove gjuha shqipe? Për shpejtësi u konë di mu që kam kuptu, ama për një vjetë që të jam të folë. Që e të folë të aman rjetëshëm. A tu ka do kë fështirë? Jo, ama pak do fjallët, u konë fështirë sepse... Hajde, kalëzëm cila fjallë. Hajde. U konë për shambull gjithë. Se përqek gjithë. Po, sepse na Turki s'keme dhe. A, dhe. S'keme, po. Okej. Okay. Do fjallë që janë kosë për më kujtot, ama qaj e ke. Okej, okay, a ke mësu në për kurse për besoj, a? Jo. A për bëjtë vetë? Wow. A në shtipar, kjo është një te për mirë. A e ke këshyrë filma, apo cila ka qenë metoda që e ke mësu gjuhën? Jo, kur kam shku në shkollë, u konë njëherë, për të kalzoj Kate. Hajde, kalzoj Kate. U bo. Kur u konë, kur jam ardhë në herë të parë këtu, jam konë të lullet e vetë. Në, s'ka problem. Të shkolla Elena Gjik, edhe u konë tërqesht. Okay. Edhe tani mami jam tha me shku në shkollë gjosh qipe edhe me mësu më mirë. Okay. Edhe kam shku të shkollë Zenet, edhe që atje kam mësu Kate, kështu që me folj. Edhe gjithë qka tjetër. Po. Sa dhe fletë shumë bukur edhe je pjesë në shta e shoqërisë. Po, sa të kanë pranu në shta shoqëria këto, a ke ndërtu një shoqëri sa je në Kosovë? Po, unë e shoqërin kam Kosovë të i për të madhe, edhe e kam një shoqën gosht që është turke, okay. Edhe për mu shumë e mirë se pe fillimet që jam marrë këto, kur shoqë jam se e në logike, okay. Edhe për tjera e kam shumë shoqënin e madhe. Okej, okay, përshëndesim kaj shoqënin e ëmrymit, edhe sigurisht janë me fata, qëfar shoqë kanë në rrëth. Planet, cilat janë planet, ëmrym? A ke planifiku diçka gjatë këtyre kove përveç festivalit filmit që do të publikohet së shpejti aj film? Planet të tjera diçka? Jo, planet të tjera, njëherë jo. Ama petë, thash për Turki nëse më thimar. Pati, kur ki me shku në Turki tash? Verës?
Vershkoj, në gjithë do vershkoj, se kam familjen atje, e kështë. Ok, atë ka mormali. Ka pak po, pak aktrime që shken atje, po për tjera. Për tjera, gjana po. Por që ne urojmë që shumë shpejt me të pa në seriale të shumëta, edhe të falenderojmë shumë që në gjithë e kone po. Dhe ishe në studion e mëngjesit në Kanal 10. Faleminderit shumë dhe jam shumë kënaqim. Knaci. Perfekt, perfekt. Për mëngjes s'ka më mirë. Është shumë knacime të pas ty, Imrem. Kështu që ne do të takohemi sërish në projektet e radhës. Po. Jemi shumë të lumtur që kemi një mike si ti dhe do të kemi për një kusht të gjatë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Imrem. Ishim me aktorën turke Imrem Nur Çam Çakal. A e thash mirë? Po. Mirë e thash. Ne do të ndahemi.